Vaksina ka, por nuk ka personalitete. Partia Socialiste nuk ka qenë ndonjëherë e lidhur me element kriminal. Asnjëherë. Do vinin edhe 10.000 doza të tjera sot, por i anuluam se nuk delti pres kryeministri. Në mungesë të delegacioneve të huaja, dalim e presim vaksina. Vetëm unë mund të zgjidh problemet që kam krijuar unë. DHL, kompania që bën transportin e vaksinave në botë. RTV, kompania që bën transportin e vaksinave në Shqipëri.